Edhe ti edhe one e kem kitë muskulin këto. Mirë po dikush mundet me qu shumë maran se sa one edhe ti, po shkak se e ka ushtru. Edhe une edhe ti e kem mendjen. Mirë po dikush i zgjedh problemet e detyrat shumë ma shpejt se sa une edhe ti, po shkak se e ka ushtru në hajrë. Me krejt këto, po du më thonë musliman, ashtu që i ushtron veset e mira, virtytet e mira, bashkë ashtu i ushtron edhe i mëson edhe vezveset e këshia, punë të këshia, përgojimin. Nëse ti jam mshel derën përgojimit, sa hartë njëse tema përgojimit e mshel, për shkak se bane e qele e ushtron atë temë. Edhe dikur që tani je shumë i prirë për me ba përgojim, me përqesh. Nëse vazhdimisht shkon të jau qel derën përqeshneve, bëhesh ase që bëhesh imam i të përqeshurit, i lakmis. Nëse vazhdimisht shkon të jau qel derën ideve edhe muhabeteve të lakmis, gjelozis, tinatit, virtyteve të këshia, shkon të jau qel derën e të menduarit, derën e të ushtruarit me të folër, derën e të bisedumrit në temat tila, shkon të ju ushtru si vezvese, si kur muskulin, ose si kur mendjen e mirë e hajrit, që shë ushtran për në hajrë, që ashtu e ushtran nefësën tanë për veset këshia. Kështu që kujdes, mshilja u derën gjithmonë. Mshilja ato muhabete, qilin një muhabet tjetër. Nëroj ato mendime, me në diçka hajrë. Elusëm Allah në azugjem në arvujt.